Në sheshin qendror të qytetit të Durrësit Liria, është organizuar një ekspozitë pikture e nxënësve të shkollave nëntëvjeçare mbi mënyrën dhe koncepteve që ata kanë mbi fenomenin e lypjes në rrugë, si dhe mbi të drejtet e tyre për një jetë më normale, një lloj si moshatarët e tjerë. Lidhur me këtë veprimtari, drejtori ekzekutiv i organizatës Në Familje për Familje, Rezarta Sheshaj, thotë se fushata sensibilizuese që ata kanë ndërmarrë i shërben eliminimit të fenomenit të fëmijëve në rrugë, që sot është mjaft shqetësuese. Për këtë duhet një punë e madhe në shkolla, familje e kudo. Atëherë, qëllimi që kemi ardhur është në dy drejtime. E para ka të bëjë me rritjen e kapaciteteve të institucioneve për të bashkëpunuar bashkë, që të japin një përgjigje sa më të shpejtë dhe të mirë fëmijëve në situatë rrugë. Po pjesa më e madhe e punës tonë është fokusuar pikërisht në ndërgjegjësimin e komunitetit, se si duhet të cilën në rast se shikojë një fëmijë në situatë rrugë. Në rast të parë ne kemi shkuar në shkolla dhe në familje, në lagje, në takime me gra apo me anëtar të komunitetit dhe i kemi shpjeguar kush është fëmia në situatë rrugë, që janë fëmijët që lypin, fëmijët që shesin nëpër plazh, që shesin dhe vinë, fëmijët të cilët lajnë xhamat e makinave në kryqëzimet e rrugëve, fëmijët që shkojnë dhe mbledhin kanaçe. Kjo është kategoria që në bazë të ligjit etiketohet fëmijë në situatë rrugë. Në momentin që një antar i komunitetit, një banor, një qytetar punojës në institucion apo jo, shikon një fëmijë në situatë rrugë, puna parë që duhet bëjë nuk duhet të ofrojë lëmosh, apo nuk duhet ta mbështesë veprimin që bën fëmia. Por në rast të parë, nëse një duhet ti flasë dhe ta të largojë nga rruga, dhe nëse jo, ai duhet të njoftoj organet kompetente që është policia, numri 129. Ka shumë të ardhura që vinë në emër të këtyre fëmijëve për shoqata të ndryshme. Të ardhurat vinë dhe realisht fëmijët prapë mbeten në rrugë. A ka në një kontrol të ardhurat që vinë nga Komiteti Evropian? Atëherë, kjo është një pyetje shumë interesante, por kemi të bëjmë një proces shumë delikat. Ne kemi filluar të flasim për fëmijët në situatë rrugë në vitin 2015. Se deri dje, deri para këtij viti ne nuk flitesh e shikonin si një problematikë të fëmisë dhe nuk ishte ndalur në mënyrë specifike. Ka dy vitet e fundit, dhe më thonë 2016, 2017, 2018, që po punohet më shumë për ndërgjësimin. Mos mendoni që fushata ndërgjësuse për dhunën u bë për 2 vjet apo për 1 vit. U bë për 10 vjet apo 20, e tani po flasim hapur për fëmijët për dhunën. Dhe kjo është një fushatë që nuk mbaron për 3 muaj apo për 4 muaj. Duhet kohë e gjatë që ne të gjithë ndërgjësohemi të denoncojmë rastin. Në qytetin e Durrësit lypin shumë fëmijë që shfrytëzohen nga prindërit e tyre dhe sipas shumë specialistëve që merren me ta, ky fenomen ka degraduar aq shumë në shfrytëzimin e tyre, saqë shpesh ka raste që këta fëmijë jepen deri me qira.